Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani është takuar me presidentin e SBA-ve Donald Trump. Osmani përmes një shkrimi në Facebook ka treguar se takimi i planifikuar si protokollar me presidentin Trump u shndërua në një bisedë gjatë dhe shumë përmbajtësore. Një takim i planifikuar si protokollar me presidentin Trump u shndërua në një bisedë gjatë dhe shumë përmbajtësore. Faleminderit presidentit Trump për interesin e veçantë që tregoi rreth rolit të pazvendësueshëm të Amerikës në Kosovë dhe në rajonin tonë, si edhe për angazhimin e tij të palotshëm për paqen, ka shkruar Osmani. Më tutje, ajo ka shtuar se miqësia dhe aleanca me SBA-t mbetet boshti i pathyeshëm. Miqësia dhe aleanca me Shtetet e Bashkuara mbeten boshti i pathyeshëm. Kosova do të jetë gjithmonë në anën e demokracisë, lirisë dhe partneritetit me Amerikën, sepse pikërisht aty rre zemra e lirisë son, ka përfunduar presidentja.